Rusia njoftoi të primten se është përballur me akoma më shumë sulme me dron përfshirë në afërsitë të kryeqytetit dhe të një centrali bërthamor. Ukraina ndërkohë tha se ushtria e saj po e vazhdon kundër ofensivën në lindje dhe jug të vendit, kundër forcave pushtuese ruse. Kryebashkiaku i Moskës tha se sistemet mbrojtëse ajrore kanë rrëzuar dy dron, për të cilët tha se po i afroheshin qytetit. Dronët u rrëzuan në jug të Moskës, shkroi ai në Telegram. Agjencia shtetërore e lajmeve të Rusisë TASS raportoi se fluturimet u pezulluan pavarësisht të premten në tre aeroportet më të mëdha të Moskës. Ka pasur pengesa të vazhdueshme në nisje dhe ulje të avionëve në aeroportet e Moskës kohët e fundit për shkak të rrezikut nga dronët. Një sulm me dron u raportua edhe në Kurchatov, afër një centrali bërthamor në rajonin Kursk, tha guvernatori rajonal Roman Starovojt. Shërbimet emergjente shkuan në vendin e ngjarjes për të vlerësuar dëmet në një ndërtesë administrative dhe në një ndërtesë banimi si pasojë sulmit të ai. Starovojt nuk përmendi ndonjë dëm të mundshëm në centralin bërthamor të Kurskut, as nuk dha udhësi për ndërtesat e goditura. Më herët një guvernator lokal në rajonin perëndimor Pskov tha se mbrojtja ajrore ruse kishte neutralizuar një objekt të paridentifikuar. Rajoni Pskov rreth 700 km në veri të kufirit Ukrainas ishte shënjestër e një sulmi të madh me dron në fillim të kësaj jave. Dronët goditën një aeroport duke shkaktuar një zjarr masive duke dëmtuar 4 avion transportues Il-76, than zyrtarët rus. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha ndërkohë një ditë më parë se Ukraina ka zhvilluar tani një armë e cila është në gjendje ta godasë shënjestra deri në 700 km larg, duke referuar sulmit në aeroportin e Pskovit. Zelensky tha se arma u prodhua nga Ministria e Industrive Strategjike e Ukrainës, por nuk tha hollësi të tjera.